Gjatë viteve të fundit, Zagrebi dhe shumë qytete tjera evropiane kanë ndryshuar. Më shumë punëtorë të huaj, student, familje dhe udhëtar po i bashkohen komuniteteve muslimane. Të premteve, njerëz me gjuhë dhe prejardhje të ndryshme mblidhen në xhami. Por shumë prej tyre përballen me një pengesë serioze. Ata nuk e kuptojnë gjuhën e hutbes. Ata janë të pranishëm fizikisht, dëgjojnë, por mesazhi nuk u arrin plotësisht. Hutbja nuk është thjesht një fjalim, ajo është një kujtesë, udhëzim dhe një mesazh për komunitetin. Kur njerëzit nuk mund ta kuptojnë atë, ata mbeten jashtë një pjese të rëndësishme të përjetimit xhumas. Mimbar Live u krijua nga kjo nevojë reale në komunitet. Është një platformë për transkriptimin dhe përkthimin në kohë reale të hutbes, e dizajnuar posaçërisht për xhamit, qendrat islame, imamët dhe xhematët shumëgjuhëshe. Ndërsa imami flet, Minbar Live e shndërron hutben në tekst dhe e përkthen atë në gjuhët që kupton xhemati. Besimtarët thjesht skanojnë një kod QR, hapin lidhje në telefonin e tyre dhe zgjedhin gjuhën që duan. Nuk ka nevojë për aplikacion, pajisje të veçantë apo konfigurim të ndërlikuar. Ju e ndiqni përkthimin e hutbes në kohë reale. Minbar Live nuk është thjesht një mjet i zakonshëm. Është ndërtuar me njohuri për terminologjinë islame dhe kontekstin e hutbes. Fjalë si sabër, takua dhe uma kërkojnë kuptim të kujdesshëm. Minbar Live ndihmon që kuptimi të përcillet qartë, natyrshëm dhe me respekt. Për xhamit në Evropë dhe diasporë, Minbar Live mund të jetë një urë mes gjuhëve, brezave dhe kulturave. Ai ndihmon që të gjithë të ndjehen pjesë e komunitetit, pa marrë parasysh nga vijnë. Teknologjia në xhami nuk duhet të tërheqë kurrë vëmendjen nga adhurimi. Minbar Live nuk e zëvendëson hutben apo imamin. Thjesht, heq një pengesë gjuhësore që më shumë njerëz të kuptojnë mesazhin që tashmë po përcillet. Xhamia nuk është vetëm një vend ku njerëzit qëndrojnë në të njëjtën rresht, por është një vend ku mblidhen rreth të njëjtit mesazh. Minbar Live ndihmon që ai mesazh të arrijë te të gjithë, pa marrë parasysh çfarë gjuhë flasin. Aktivizoni përkthimin e hutbes në kohë reale në xhamin tuaj. Kërkoni një demonstrim dhe e shihni si Minbar Live mund të ndihmojë xhematin tuaj.